Çfarë punon ti këtu? Çfarë bën? Punoj me blektori, me zemlëtëri, me asojnë, me pas. Pak ma gjallë. O, sa i mirë. Mësi, nda shta dhe këshim mund. Shikoni se çfarë mrekulli është këtu më fshat. Nda shta dhe këshim mund, diçka, di pak ma tepër, hajvonat, ose lop, ose dhen. Se une veç shumë. Djem të gruës i kim, jo halis, mos e mendo ato, ne? E, kretë jo një tali, po, ne një... Ja, është jo. Ja, është, ja. Po, kretë, jetëm ju jetoni këtu me shojtë. A, ne jetëm këtu pizorti, se bet që nuk më rinë mundësi, ja? Po. E, ne, Lomnicën, si kur e kanë fugë, e di, këshumë, dveqontë, nuk me ndonë kush, e di, asë njona parti politike. Êshtë vështi, apo? Nuk me ndonë që i dë mes me shku kush. Jashtë vendit, me pas e di një mundësi që vërtitët po. Këtu me... E ne për dërgjavën mirë, e ne për njerin mirë, e ne për kretë, e di... Jo, lopt kete, jo dhend kete, se lo, këto arat kretë kanë beshë shkretë. Po, s'ka, kush, janë lërgu oh, njërë. Që unë që gjithë, nda shta më patë, e di ku... Po. Ku kësit qene, ku mlisë që barë, për e hajvanatin, se bepë që... Më për para si ishte? Pikur pëjtën, ti për para 20 vjetë. Kur ishe i ri? Jo, kështu pëjtë, në vakët komunizmi, thuj. Po të një... Oh, atëhere, gjinja atë vakët, mbajtë e këtë vakët. Ishte mirë. Atë, po mirë, se bep qilo. E shë ato bjesh këtë andaj. Po. Kretë kanë konë me dhenë, me lopë, me kolë. Lomnica ka pas 3.000 dhenë. Lomnica ka pas 400 lopë, ka pas 300 kolë. Që shte nuk gjindën e në 700 dhenë nuk gjindën. Ose haqë të thona pinatit, nuk gjindën 20 kolë, nuk gjindën 5 lopë. Po, e 200 zonci, 150 zonci, nuk ka 5 zonci, që? Gjithë shku në shkollë. Këto të kujtë janë? Këto të djemëve. Janë djemë? Ha, djemëve. Po, djemë të ishin në Itali. Ha, djemë në Itali, ku? Po, këto jetojnë me juve. Shumë mirë, shkojnë në shkollë këtu. Ha? Shkojnë në shkollë këtu. Ha, këtu. Këtu, ama, gjithë shkujnë, që? Po. Shtatë në zënës jeni në klasë. Dëftuj. Po. Në klasë, unë në kjo, klasë. Oh, jeni vetëm dy vajza. A klasë dhe të një nive. A ju sa klasë? A ju sa klasë jeni? E katër. Që ke shumë bukura jeni? E katër. E katër ta. Po, edhe mësoni, e do një shkolla. Ndërsa ti që fa klasë jeni? E tetë. E tetë, e emrët së mi të regohet, si i patat emrë? Unë e kam Hisa. Hisa. Fluturime. Fluturime, ta mam flutur që jenë ke. Suada. Suada. Sa të bukra, shumë mirë janë fëmijë. Mirë, mirë, ama është që shumë bas kohë, kanë betën e dhe jesën. Tani e takova unë edhe zonjën, të regom si ju takove me zonjën. Po, në vakët komunizmit, me kaput barës, mund që të qëkush në majdis Beogradit fjensh. Nuk ishë problem. Në stanicë ose në park ose kudo. Kush nuk ngjitte ose pse të thote. Ose po ta qëtë gjumin. A, qëtash që të undrë në përstolica? Më falë, unë morat prekëm, edhe ashtu e kom principë. E, qëtash që të undrë në përstolica? E, në qëka dhe bëjnë, hajde dhe nisim luftë. Hajde dhe dahna për Jugoslavijisë. Po dhe mba me që do njënë, po nuk dhe him në Evropë. Po nuk dhe him se atër me hinë Evropë se në vjedhen. Po, s'ka më vjedhë. Me konë. Një fukara e vret një gjo se e vjeth një qënë pare, e në ikën me dhe një dërgjavë, si thua e bijen prapë, pse nuk e bijen? Ta silin Lomnic, apo? Jo në Lomnic, ta silin ku duhet, ta silin në burk. E ne kishte pare në advakët, i kisha 2-300 dhenë, kisha lopë, kisha kolë, disha në gjishkë, a më sot nuk ka. Sa dhe këta? Qëtaj, dhe nuk kom hiqë. Ske, ja. Nuk kujem se nuk kisha mundësi me imbaqë, sebe për drisi shtrinjt, bari shtrinjt, s'ka kush me kositë. Ja, kretë gjojët, e në ti kur gja apish kinxin, a i do të luje me ti, si mjetë ka konë shumë cene mirë, dhe thona 18 miliard, 16 miliard, ka konë 12 miliard, a i eshet 14 miliard, a i eshet 70 miliard, a neve në mirë të sasbon. Gjinjat vaktin e Jugoslavijës, kure mirë të Klanica, e Gostivarit ka konë Edita, në Jugoslavi ma e fort, gjinja të vakët. Ska, nuk se e ta e ko. A qëtaj... Tash me qëfar merë është ditën, qëfar pa? Qëtaj, djemë në Itali, unë e mbitëm që këtë, që këtë kanë konë shtala.
Këto kanë konstallat e dhemve. Ha, që, janë të prishme, i këm prishë, se bep që nuk e kom mendën ma. As lopë s'keni? Lopë kom. Lopë keni? Ha, lopë kom, pra shtatë tashë, di si doni. A, që tërgjohë nuk di, se bep që unë e lopë, më njëherë më shkojnë të caki politikët. Lube Bëçkovski një vjodhë kitë pare të në Elishuvën. Që ta i, a tjetëri iki, a kështë sa pare dha që e qitën,